Përveç liderve institucional, do të marrin pjesë edhe udhëhecësit e institucioneve të drejtësisë, udhëhecësit e institucioneve të sigurisë, përfaqësues të shoqërisë civile, përfaqësues të institucioneve të pavarura, me dy pika konkrete në agjendë. E para, se cili institucion do të jetë inputin e vet, lidhur me mangësitë që ekzistojnë në sistemin tonë për mbrojtjen e jetës së vajzave dhe të grave, dhe e dyta, do dalim me përfundime, me konkluzione konkrete se si të parandalojmë këto akte të dhunës dhe këtë femicid sa më urgjentisht që të jetë e mundur. Shpresoj shumë që secili nga institucionet do të vijë me një listë veprimesh konkrete, të cilat nën ombrellën e Këshillit për Demokraci dhe të Drejtat e Njeriut, i cili edhe do të mbikëqyr zbatimin e tyre, do të shtyhen përpara, duke kuptuar seriozitetin e kësaj situate jashtëzakonisht tronditëse për gjithë shoqërinë tonë dhe për shtetin tonë. Jemi në sfidë si shtet, jemi në para një sfide serioze si shoqëri, sepse femicidi duhet urgjentisht të ndalet dhe nuk mund të tolerohet më.